Faleminderit, zonja nënkryetare e Kuvendit! Që në fillim dua të sqaroj, edhe për lajmet e fabrikuara nga ajo që ndodhi në këtë seancë, që Partia Demokratike e ka të qartë, e ka të shprehur publikisht, e ka pjesë të statutit të vet bindjen proamerikane dhe do të votojë pro marrëveshjes. Votimi kundër në nisje të seancës ishte votim kundër për shkeljen e Kushtetutës së Shqipërisë, futjen në një procedurë, e cila nuk ekziston as në Kushtetutë dhe as në Rregullore, ku gjithçka të ndodhë brenda 12 orësh, dhe ishte sepse kështu ju po vësoni atë që duhet të ishte një marrëveshje, që të mos kishte asnjë cen dhe të tregonte seriozitetin e shtetit shqiptar. Dhe në këtë rast, për interesa të një lajmi për Kryeministrin, ju nuk zgjodhët të ruanit dinjitetin e shtetit shqiptar për të bërë një marrëveshje pa cene, siç e kërkon Kushtetuta, por zgjodhët ta bënit me shpejtësi, në ditën kur Edi Rama nuk do të shfaqej asgjëkundi si lider i vetëshpallur i Ballkanit Perëndimor, por në Davos do të ishte Vjosa Osmani, për të justifikuar që, ja, edhe ne si Parlament i Shqipërisë po e miratojmë këtë marrëveshje dhe Rama është po aq i rëndësishëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një marrëdhënie që ndoshta për shtetin shqiptar është më kuptimplota, duke filluar që nga parimet e presidentit amerikan Wilson, që i mundësoi Shqipërisë njohjen si shtet i pavarur, më pas me të gjitha përpjekjet pas viteve ’90 për të dhënë kontribut, ndoshta më të madhin nga partnerët tanë ndërkombëtarë, për mbështetje politike dhe demokratike. Ju duhet ta kujtoni që fushatën e parë Partia Demokratike e ka bërë me në krah ambasadorin amerikan. Ju duhet ta kujtoni që i vetmi politikan shqiptar që ka shkelur Zyrën Ovale, që është pritur nga presidentët amerikanë, është Sali Berisha. Pavarësisht takimeve të tjera që mund të kenë bërë, askush nuk ka arritur Zyrën Ovale deri më sot. Duhet ta kujtoni që partneritetin dhe bërjen anëtar të NATO-s, që sigurisht na jep kreditet që sot jemi edhe në bordin e paqes, është meritë e padiskutueshme e Partisë Demokratike. Partneriteti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një partneritet në siguri, në ushtri, në ndihmë ekonomike, në zhvillim, në arsim, në kulturë. Programet Fulbright kanë arritur të bëjnë maksimumin për elitat shqiptare, për arsimin shqiptar, për kulturën shqiptare. Kështu që, në këtë aspekt nuk ka asgjë për të diskutuar sa herë vjen një ftesë për të qenë në krah të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në përpjekje për sigurinë ndërkombëtare, në përpjekje për paqen ndërkombëtare. Ajo që ne diskutojmë dhe ajo që duhet të ndajmë është se çfarë është shteti shqiptar dhe çfarë përfaqëson qeveria shqiptare. Shteti shqiptar sigurisht vlerësohet, është anëtar i NATO-s, nuk ekziston në Shqipëri një parti politike që të jetë kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një parti parlamentare. Nuk besoj se ka vend ku pëlqyeshmëria dhe pranueshmëria e Shteteve të Bashkuara nga qytetarët është në nivelet më të larta se në Shqipëri, por ajo që duhet të ndajmë është qeveria shqiptare. Çfarë përfaqëson qeveria shqiptare sot për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe çfarë përfaqëson qeveria shqiptare sot për realitetin shqiptar? Askush nga parafolësit e qeverisë nuk e përmendi atë që ka ndodhur, në fakt, që Shqipëria është i vetmi anëtar i NATO-s, i cili është futur në kufizimet e bëra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për vizat ndaj qytetarëve të saj. Nuk ka një tjetër. Dhe kjo po, është falë “meritës” të qeverisë, kur ata masin çfarë ka ndodhur dhe çfarë rreziku sjell për të shkuar dhe për të kërkuar azil, për të qëndruar në SHBA, për të vajtur në mënyrë të paligjshme në SHBA. Dhe pse ka qenë ky ndryshim, Kjo qasje ndryshe e qytetarëve shqiptarë, që s'kanë qenë kurrë problem përpara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe pse u futën në atë listën me vende të botës së tretë. Kjo është merita e qeverisë, kur nuk arriti dot që qytetarëve shqiptarë t'u garantonte shëndetësi, t'u garantonte arsim, t'u garantonte siguri, t'u garantonte punësim, t'u garantonte rritje ekonomike, por i detyroi që të ishin me numrin më të lartë të azilkërkuesve në Europë dhe të ktheheshin në problem edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke vendosur rekordin e vendit të vetëm të NATO-s që i vihen këto kufizime vizash. Sepse pamjet, meqenëse ne e kemi sot marrëveshjen e paqes dhe temë themelore Gazën, pamjet e QSUT-së para 2-3 ditësh, në kulmin e horrorit njerëzor, teksa nxirreshin njerëzit nga reanimacioni nëpër korridoret e ftohta të QSUT-së, një vend pa drita, nuk i gjejnë dot gazetarët dhe t'i kërkojnë as në Gaza. Edhe në vendet që ka luftë, spitalet kanë energji elektrike; edhe në vendet që ka luftë, të sëmurët nuk preken. Kurse në Shqipëri rrezikohet jeta. Pse? Nga papërgjegjshmëria e një qeverie që jo vetëm nuk i garanton dot në mënyrë të vazhdueshme furnizimin me energji elektrike, por është aq e paaftë sa të krijojë dhe ata gjeneratorët që funksiononin atje. Dhe kjo qeverisje vjen dhe na flet këtu për standarde, për faktorë të rëndësishëm, për shembull për t'u marrë, ndërkohë që ka degraduar në çdo qelizë të qeverisjes së saj, në atë që duhet t'u ofrojë qytetarëve shqiptarë. Në çdo vend tjetër, sadopak demokratik, do të kishte dhënë dorëheqjen në sekondë drejtoresha, ministrja e Shëndetësisë e me radhë, i gjithë zinxhiri që dështuan për të garantuar shëndetin dhe jetën e qytetarëve. Dhe këtu të flitet pastaj që ne jemi një vend me arritje të mëdha, është hipokrizia më e madhe. Anatemoi kongresmenët amerikanë Kryeministri, duke i thënë se i paska futur në xhep Chris LaCivita. Anatemoi se mund të blihen kongresmenët amerikanë, a thua se kongresmenët amerikanë janë Charles McGonigal, që e korruptonte Kryeministri i Shqipërisë, duke mos njohur as rëndësinë e atij institucioni dhe as integritetin e Kongresit amerikan. Kongresi amerikan dhe kongresmenët amerikanë janë politikanë që janë votuar atje për shkak të integritetit që përfaqësojnë dhe nuk janë si këta qeveritarët që kemi ne këtu, që vijnë për shkak të krimit. Kështu që, kur flet Kongresi amerikan, nuk mund të dalë një politikan shqiptar dhe të thotë që ju jeni korruptuar, ju ka futur në xhep iksi apo ipsiloni, duke shkaktuar kështu edhe një sjellje jokorrekte diplomatike për atë që përfaqësojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kongresi amerikan. Strategjia antikarteleve të drogës e Presidentit Trump nuk është shpikje e opozitës, nuk është strategjia jonë e çuar nëpërmjet Chris LaCivita, Presidentit Trump, por është strategjia e tij dhe vizioni i tij për të ndalur narkotrafikun si një rrezik i sigurisë. Dhe një vend anëtar i NATO-s, një vend kandidat për Bashkimin Europian, nuk mund të jetë edhe një vend njëkohësisht që hap dhe lehtëson rrugët e trafikut ndërkombëtar të drogës, pastrimit të parave dhe cenon sigurinë kombëtare, rajonale dhe europiane. Dhe ndaj frika e sotme dhe ndaj fjalimi i sotëm me përmendjen 45 herë të SPAK-ut, sepse drejtësia, e cila është investim amerikan, do ta gjejë rrugën e vet, herët ose vonë, për të arritur tek ai që është përgjegjësi kryesor i kësaj gjendjeje mjerane ku ndodhet Shqipëria. Dhe nuk ia ka fajin asnjë lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, asnjë personaliteti dhe asnjë kongresmeni, por ia kanë fajin lidhjet e tij të pashmangshme me kartelet, lidhjet e tij të pashmangshme me korrupsionin dhe të gjitha ato dosjet mal që sot janë në SPAK. Shumë faleminderit!